Përfundimi i luftës në Kosovë hapi rrugët e bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë në të gjitha fushat, përfshirë dhe atë të artit e kulturës. Ndonëse gjatë tërë shekullit të kaluar ka pasur përpjekje të vazhdueshme, njohja e ndërsjellë dhe thellimi i bashkëpunimit shënoi një rritje në fillim të shekullit të ri. Kritiku shqiptar Gëzim Qëndro e kishte njohur artistin e shquar të Kosovës, akademik Recep Ferri, në vitin 2000. Këtë javë ai promovoi në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës monografinë Recep Ferri, në të cilën ka përfshirë tërë veprimtarinë e artistit, të cilën ai cilësoi si ndër personalitetet më të spikatura të brezit të piktorëve modernistë të Kosovës. Të gjithë personalitetet lënë pas gjithmonë gjurmët e tyre, dhe gjurmët në rastin e piktorëve janë jo vetëm tablot, por dhe monografi, të cilat kuptohet tablot nuk mund të jenë kudo. Është një tablo, nërsa monografia mund të prezentoj një artist në një mënyrë shumë të gjërë për publikun, dhe padyshim që në këtë rast kjo monografia e kryen mjaft mirë këtë. I vlerësuar lart për veprën e tij jo vetëm nga autori i monografisë, akademik Recep Ferri tha se te kombet e vogla ka shumë kërkesa të tjera për fisnikrimin e jetës, dhe kjo e bën jetën e artit dhe artistit më të vështirë. Por brezi im ka qenë një brez i cili duke mos të njohur vetë vetën, sepse ne nuk e njifshim Shqipërinë, se ishte shumë mbyllur, dhe mendojshim që jemi një popull, një fis krenar. Dhe ajo krenari nga pa njohuria që nuk e njifshim vetë vetën, se ajo më ka majtë drejtë peshimin gjatë tërë jetës. Dhe une, asaj mos njohje të vetë vetës, i jam mirë njohës, sepse gjithmon ju më rujt, kom ju munduhet, krijoj personalitetin tim krijuës për të prezentu popullin tim. Zoti Qëndro thot se rinjoja dhe bashkëpunimi ende nuk është në shkallën në të cilën duhet të jetë. Nëse më parë na pengonin vullnete politike cilat ne nuk mund të kundërshtonim, sot mendoj janë ende, mbase thjesht të doja të besoja që është thjesht inercia. Pra kemi qenë të ndarë dhe nuk mund të bashkojmë më njëherë me atë që do tonim. Por një gjë mund të thuhet me siguri që shpejtësia e integrimit kulturor të parit, pra të zhdukim atë kufi kulturor që u krijua kundër dëshirës tonë, dhe me shpresën që shumë shpejt kjo kufi do të bëhet të imedit një kujtimi i skaluës. Institucionalisht, thot ai, ka një përpjekje për përshpejtimin e gjërave, por është e pamjaftueshme dhe nuk duhet humbër shumë kohë në periudhën kur duhet kapur kohën e humbër. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.